Unë jam shumë optimiste se dhe që edhe unë e tashtin tërë botën, jo vëshë Kosovë që kam rëfyre rëfimin teme dhe për 20.000 tjera, po shkoj edhe në shtetet tjera, me Evropë, me Azime, kështu, që tashti kjo vështë të po dhjetë që është krim që ka ndodhë, po na qëllimi është me pranu Serbia që ka bë krimin, edhe jam shumë optimiste që kena me arritë në drejtësi, edhe nëse nuk arritë në drejtësi për rastin tem, për 20.000 veta tjera, unë nuk dorëzona pa arritë drejtësia.